Një ditë pas rrëzimit të dekretit të presidentit për vetingu në polici nga ana mazhorancës, LSI kërkon parlamentit që të mos votojë ligjin e ndryshuar. Nënkryetare Luan Rama thekson se ndryshimet në ligje kanë deformuar procesin me qëllim për ta patur nën kontroll atë. I kërkoj atij palo parlamenti që ka mbetur që të mos i shtojë zullumeve dhe turpeve të veta edhe turpin e tërheqjes nga procesi i vetingut në policinë e shtetit. Luan Rama i kujton qeverisë se ligji për vetingun në polici, ndryshe nga ndryshimet e fundit, është bërë me konsensusin e palëve politike dhe me mbështetjen e ndërkombëtarëve. Kemi punuar për ta sjellë ligjin në standardet e një ligji funksional me dakordësinë dhe miratimin edhe të dy organizmave të rëndësishëm, siç është i Citapi dhe Pameka. Ligji ndryshuar për vetingun në polici pritet që të kalojë të mërkurën për votim në seancën plenare, pavarësisht se presidenti dhe opozita e kanë konsideruar si një instrument për të patur nën kontroll vetingun e policëve.